جهنم الدنيا فنا ليس للدنيا سبول. حي الشباب العاملين خير الكتائب. شامبو gati si konsenzus, ha? Të pashpallur, edhe të paplanifikuar para prakisht, mi po ashtu shfaqet, që kur të luhet në lojë e futbolit, apëton, pas e kur është në një kampionat apo diçka, apëton, e shë, do onë se, sa është vedia e shuzimit të kohës në mesin e gjematit, apëton. Për një gjendje, dy orë, të plota, me i kalu para televizorit, duke këshyrë, dikush që mos thitash me këtës për më folën e për akidin e për besimin e tyne, për ato ndycinat e tyne, edhe me, për ato që ka bërë ata me pare që i fitojnë për jasaj, mos të flas për to. Po flasën që veç për ty, aftër, dy orë është në gjendje me këqyra ta. Qka e ka shtim me këqyra ta? Vallaj veç e pëshi. Kur zhët e tërë? Ska më cime ma argumentu, as mu as kur me kur zhët e tërë, heq, heq. Po që arsye, dhe ska të dhe qka që jarëson këto përrese pasimi e pëshi ta. Në kjo është rrezikshëm, ka më bëjmë se këtë shkatran. Këtë shkatran, ka si jomë në këjame vëllaj dashën, kur dalim tjetë me bagajët e adhurime të shumë ta, delë ti me futbal, e delë me kafe qaja, e delë me internet, e delë me këta, që i thushë Allahu Gjallahu Ala? Që kjo është azat që kam fitu me pare që mi ke epti, a i thushë është ta? Ha? Që kjo është, që kjo pasuni, qëfar pasuni është e? Qëfar pasuni e para Allahu Gjallahu Ala është, nëse, një njëri për shembull, unë po them veç, nëse veç një herë në vjetë e këshur një kampionat, se zdi sa luëm, ta që mbo shumë, nëse veç një herë në vjetë e këshur, dy orë futbal, apo, nëse Allahu Gjellar t'i ka japë, ha, 50 vjetë i nërmer në ofën, 100 orë ki me dalë jo mullë këjame, futbalat, ha, 100 orë veç futbal i ki, e tjerat, e më stasi për punë tjera, për punë tjera, kjo është do të qka, pasim i epshit për rëzikjeve që i kanozë e shuzimit të është të përhapur të kata që për kushton këtë fjallë, për flasën a për tjertë, për flasën për ta që ja kam sy gjenetit, ja kam sy knasit se Allahot të azogjel, jo ata që se kanë menë këtë punë fara. Shikimi i loneve të ndryshme të futbolit, apo, basketbolit, ose kështu më radhë. Ka njerë njërë se nëse kanë me këshyrë, s'po du me inë ato përsi po thamë, rrëth dispozitë që a është haram, apo është halal, apo. I vërë njëri i cili se ka përfundu mirë fardhën që shduhet, se ka përfundu na filen mirë që shduhet, apën, kësë vjen spreje me thonë se të ka ardhë vakti, vala, një orë shtot ose një orë ashtot, apën. Me këshur futbal, ose mi përcjel me disë shumë mirë, me disë shumë mirë liga, që sëla ligë polun, e cilë ekip tash e ka çerek finale apo gjys finale apo kush ka shkuar finale apo kush e ka marr kupën, s'përket kjo vllajm ti, s'vet kjo vllajm për këtë punë. Kjo s'përket ti me ditë këtë punë. As me këqyr këtë punë, s'përket ti. Nuk ka shkë synin tën apo. Andaj njëri nga njëre, për shembull, çojmë në një vend, edhe ata ti këqyrin s'ka mundsi më ik, edhe këqyr ka pak, atë s'po do më një këtë çështje se a ki halal me zhu syt apo jo. Mirë, po mu ul muslimani, kërkuesi i xhenetit Allahut azhajal, garusi i Ebu Bekrit dhe Omerit, ti e garus me ta, e pranove se pranove. Më ullë 90 minuta me akushtu fun e krye, një loja adon, që si përket fara ati, asë fitim dunja lëgut s'ka apëtën, heq. Për kënda zi, ata fitim për ti që ti i këshyr, kjo pa dëshim se minimumi kësa që akëna mundësi me tonë për këtë, është se je marrë me diçka që nuk për këtë, edhe e ki hup shumë sërëzisht ato që ka të për këtë të jo. Në të kemi kujdes në këtë çështje. Mos themi se sa po ndikojnë këto lojna tek muslimanët apo. Un po flas veç kur është çështja që spret me fe. E mos thonë se shumica e këtyre lojnave është e pamundshme që mos prekin në ndonjë kohë pikë kohë të namazit apo. A që sa ka ndonjë lojë pak që është më e theksuar, e shëm më njërin xhami reflektimin e kësaj apo. Kjo është, nuk diskutohet për këtë punë se është haram me këshyrë këtë rast apo. Nëse çaj e lojë, ta up namazin me xhamat haram është me këshyrë. Pa pik dyshimi, më stazin për dëmet e tjera, apëton që kemi cek edhe shpeshere për dëmet që i ka apëton. Ata që i levizin këmpt në klojnë glazni, apëton, zemrët e tyne e fynë Allahu në azogjel. Zemrët e tyne i thujnë Allahu që i ka djale, ka grua Allahu gjelle vë ala, apëton. Mëse u këshyre ti komë, syra u zemrat. Dhe ti i këshyre knaqës me ta, apëton. Kusht garantën ty, apëton, që përmes syve tu, që a e që lunë mirë, nuk depërton zemrën të ndashnia ndaj ti, apëton.
S'munesh me urrejt njejtë si kurse para se me këshyrë, si kurse masi ke këshyrë. Kjo është e dishme, apëtë. Me qëka ja ke mundësu këtë dashuri me sytë e tu, apëtë. Ja ka njështë me diqka shumë tjeshtë, nuk përket pak diqka, mi po, kjo evolion dirë në atë shkollë, që në u dhubile njërë me pas simpati, ose dashuri, le diku që thëtë, Isa është biri i Allahu Xhallahu Ala, në u dhubile, ose është zoti, ne e kështë më rada, për shka? Jo rallë ndodhë, me organizu, top me lujtë, a futbol me lujtë, kërsh bëhon, a është të vërtet kja. Une ju këmë thonë vaznive, po thonë përsëri me plet përgjësive, ajo loj, ajo futbol, basketbol, a që këto që të lujtë atë mërë, që ndikon mi a thonë vlaute një fjallë, që nënqmon, ose e prej këto, haram e ki me lujtë, 5 minutit, por 10 minutit në fund të për. Nga se me lujtë futbol është mubah, e lejume. Pasaj varësish për e curis ti mubahi e merë hukmin. Edhe ndodhë që i bëhet farz, ndodhë që i bëhet sunet, ndodhë që i bëhet haram. A nësë të mubah, pasaj ti e jep kohen se ka ko me shku apë. Mubahi. E kapin seriosisht që ja ko me fitu, ja ndryshë zbohet apë. I këmë në nësë vlaznive ka njerë apë. Dhe kjo të bim që i bëhet në vlaznive. Ti humbë për hatër të i badetit apë. A din me bukë se sanet apë. Shka me hup, veç dhe të gëzot dhe loja jamë, e gëzimi ti, unë afronat e ka Allahu Gjellola me këtë zim. A ti kështë me botja? Hup me qëllim hup, veç mu gëzua jamë. Këj pa detër, që këj mu bakë kërkohet? A me mërëna një ekipe, i thot Allah dhe të fjallë sa subhanallah, nuk dalin për ati që ka këtë lonë zemrën e ti jamë. Për shfar arsye, për një top të kefunin në fund, as tis kemi fitu kur gjë asaj jamë. Andaj, këtu janë shansa që ki mund si mi fitu shumë. Mësja hopë vetit të shansa, e tja jepë shejtanit këtë shansa, prej një senit lejumë, që më miru kumë nejtë të shpia, të samarë, ati më ukua. Sikur të vazhdi, për shambull, këshyre seriale, apo këshyre dhe futbal, ketë kampionat në këshyre, thotë musë të malen shaj me e dash një futbaler atë japën. Ata janë kufarë, ndalu me i dash atë japën. Kur të garantoj në një këshyrë në stop, ki që kur të jabë gullë, lakman, edhe thurësi, unë e garantoj që spërvillët asë i ka që tru me dashtë atë. Së mund me garantoj këtë puna, përën. Nëse nuk e danë, spaku nuk mund shme orej që është duhet, atë. Përshka këtë kufri që e ka, përën. Ma shëtuha, ja gurbati, awa ha kada, ja gjini zaman. Në ato qaste, kur shpirti do të vipra në fytit, ne, me lajket tona, do t'jem pran ti dhe pran njush, por se ju nuk i shihni. E nëse ju me të vërtet jeni për atyre që nuk besojnë në botën tjetër, se jeni shpirtin nëse jeni të fortë. I do nguaj Allahu sallallahu alaihi wasallam në smundjen e vdekjes apo në qastet apo në agonin e vdekjes thoshte si shtot nëna besimtarve Aisha radiallahu ta'ala anha e kishte mbuluar ftyrën e ti me një beze dhe thoshte vdekja është e fort. Vdekja ka brenda të veta, o Zotë, më ndimo për këto qastet, qastet e vdekjes, dhe thoshte la ilaha illa Allah. Mëse është këj Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, që ka përjetuar këto qastet, për shpirti i ti ka shkuar të këzoti i ti. Valë si do tjetë halë i të tjerëve, mas ti. Valë si do tjetë halë i në qastet e vdekjes.